bas të uzimeve, rekomandohet të merret dy herë nditje në një kozgjatje prej 12 orëve, do me thonë gjithdo 12 orë për ndalimin e dhimbjeve, për fushimin e dhimbjeve. Në bas të regulave, oki duhet të merret vetëm me përshkrimin e mjekut. Bën pjesë në grupin analgjezikëve, mirë po nga përbërja jon ketoprofen dhe një mensulin. Barqitje. Po vetë, sa kemi vedjesim të pacientave? Jemi në qendër Prishtinës, ku kemi dalë me bisedu me qytetar rreth përdorimit të okit, të barit oki, i cili kove të fundit është i shprehun mjaft shumë qëshnit dhe cilët po e pin pa kontrol. Kam e dalë me bisedu me qytetar, po nikosisht kam e bisedu edhe me Njomza Ramshaj Haliti, farmaciste, e cila kam e na fol ma shumë rreth produktit edhe për efektet ansore të përdorimit të tepër të ti. Hajde shkojnë edhe bisedojnë a bashkë me Njomzën. Njëmës e dim që në trek ka një herë edhe kesh përdorim produktesh, për shavë dhe të barnave. A më në shumë më tregu pak a shumë se për okin që e përdorin njerëzit e blen me recit ose pa, që po e pin që ka shpesh. A më në shumë më tregu cilat janë efektet ansore të okit nëse e në shpesh. Realisht, oki bën pjesë në grupin e analgjezikëve që duhet të merret vetëm me rekomandim të mjekut. Gjithmonë është për nga përbërja është ketoprofen, i cili duhet merret me rekomandim të mjekut. Mënyra e përdorimit dhe kozgjatja varet nga dhem, është analgjezik, do më thënë që përdoret kundër dhembjeve, mënyra dhe kozgjatja përdorimit e këtij produkti varet nga dhembja. Zakonisht rekomandohet 2 herë nditje, kozgjatja mundet me qenë deri në 5 ditë. Mirë po, jo të kemi abuzime me okin, i cili, të them të drejtën, përdoret shumë dhe mund të merret nga njëherë dhe pa recetë mjekut. Në bazë të rregullave, oki duhet të merret vetëm me përshkrimin e mjekut. Kur e the që merret 2 herë ditë, mbrana 5 ditëve, a më nësh më ma shpjegu pak, ma gjensisht? Ne tash jemi duke folur për një produkt me përbërje ketoprofen, si që është oki, i cili është në formë të granulave, i cili atretet me ujë. Gjithmonë bazë të uzimeve rekomandohet të merret 2 herë nditje në një kozgjatje prej 12 orëve, do me thonë gjithdo 12 orë për ndalimin e dhimbjeve, për fushimin e dhimbjeve. A është një ide sen edhe për solidamorat, edhe për gjitha produktat që e njohin shoqënia prashak, që i thonë? Termi prashak si që përdoret ju, do me thonë pluhur, ne e përdorim në pluhurat në gjuhën farmaceutike, nuk duhet të merren pa rekomandimin e mjekut, është ligji i cili udhëzon që këto produkte të përdoren në bazë të rekomandimeve të mjekut dhe gjithmonë në bazë të recetës së mjekut. Nuk janë OTC barna, janë produkte të cilat merren me përshkrim. Realisht oki dhe solidamore, si që seke, nuk janë e njëjta, bën pjesë në grupin analgjezikëve, mirë po nga përbërja jon ketoprofen dhe një mensulin, do me thonë, substanca aktive është e ndryshme këtyre dy produkteve, nuk janë e njëjta, nuk është i njëjti produkt, janë dy produkte të ndryshme. A më nëshme më të regu efektet ansore që u në në pipas që se përdori? Atëherë, si efekt ansor që mund të me shkaktu përdorimi i produkteve si që është oki, janë barkqitje, kapslëk, maramendje dhe problemet e tjera që kanë të bëjmë me traktin gastrointestinal. Me shka e kështë një rekomendu me e zëvëndësu për shumë lokën, mos me piqa që shpesh, me shfar bari tjetër? Unë si farmacist në gjithmonë, në fillim klientëve të mi ju rekomendoj të përdorim produkte si që janë paracetamoli, i cili është një produkt që ligji farmacistit ja lejon të jepet pa rekomandim. Kështu që gjithmonë të fillohet me paracetamoli, i cili mund të varësisht prej moshës dhe peshës së pacientit mund të përdor e dozoj me paracetamolin. Në fillim të fillohet gjithmonë me paracetamol, mandej nëse pacienti ka dhimbje të vazhdueshme dhe dhimbja nuk po përmirësohet, atëherë patjetër që duhet vizituar doktorin. Faleminderit shumë për të mirë. Faleminderit juve. Sahar, sahar për dorë. Çfarë oki? Oki be, born për sekretar të pakës. Jo, po si po ato për çesë. Jo, kështu, po që sa më vjen. Faleminderit. Në sa tjetër aki? Për të sponim në iso. A përdërni okin a ju? Jo, mërë qëfar, jo. Ja, së përdërni. Qështë i ka lëni për shamë bëllë dhimjet e kokës ose në i dhimjet tjetër? Nuk kom, së në rajtë. Ja me qëfar përdërni. Qëka përdërni për qëtësim? O, kërgjë e së përdore, gjerë mirë, e së jam jadha së përdore. E dhe shtu, e latë vila përdore të shumë mirë jam, 62 vjeqar jam, shumë mirë jam. Dërni a ju? Jo. Jo, se përdore. E, kjo, që këmë përdore kura, zdi, qka vlenë, qfar,
funksioni krynë kjo. Me konë që ashtë të bishë më asështë, për që ashtë ajo? Një herë veç. Veç një herë veç. A menen që dhëtë me posë një mosë, për shambull, sa herë mu përdurës? Zdi pas ako zhë. Rallë e përdurën. Nuk e përdurën në shpesh. Ja, shumë rallë. Shumë rallë. Për çka përdurën i zakoneshtë? Pa i bish në i dhim dje me krim te për dishka se jo, ma shumë në i para se ta malë, në i cësur prefen ose dishka. Okin se preferoj, se nuk është edhe ashtë. I në përgjësia banat që e medikale nuk e në edhe ashtë mira, për shëndet, po kër është nevoja e shtyrë. Diku që i përdojnë ma shumë, po në përveti jo. Shumë falim. Gjenë kësë, o, shumë rallë e përdojnë. Tuja se eqë. Se i ka do veti negative, çdo produkt i banave e kanë ato negative, po ato janë nga këta jo, se preferoj, se është shumë i rrezikshëm. Unë e menoj qashtu.